Hadi Orokum hadi. Mir. Okay. Dobar dan svima i dobrodošli u Medija centar u Čaglavici. Današnju preskonferenciju na temu Predstojeći opštinski izbori na Kosovu organizuje Međunarodna civilna kancelarija. Panel učesnici, kojima još jednom želim dobrodošlicu, danas su gospodin Hašim Tači, predsjednik vlade Kosova, i gospodin Peter Fejt, šef Međunarodne civilne kancelarije. Najprije ćemo čuti izlaganje gospodina Tače. Izvolite, gospodine. Ndiem tepër nderuar dhe i kënaqur që sot bashkërisht me zotin Peter Fejt jemi para jush bashkë me ju. Okay. I nderuari Peter Fejt, të nderuar gazetar, ndiem sot tepër mirë që bashkërisht me zotin Fejt jemi me ju këtu në qendrën mediale në Çagllavic. Më lejoni fillimisht që të shpreh zot gatishmërinë tonë që prezantojmë opinionet tona. Si? Iskrsti su neki tehnički problemi. Samo sekund ako možete. Okay. You can continue. Gospodine Tači, možete da nastavite? Evo, mikrofon samo uključite. Jemi vetëm para pak kohë para zgjedhjeve lokale të 15 nëntorit. Jemi se këtu bashkërisht me zotin Fejt që të shprehim opinionet, por edhe qëndrimet tona për shumë çështje. Zgjedhjet e lokale të 15 nëntorit janë një mundësi e jashtëzakonshme dhe shumë e rëndësishme për ne, për gjithë qytetarët e Kosovës, për të dëshmuar se institucionet e Kosovës dhe çdo qytetar i Kosovës mund të realizojë zgjedhje të lira, demokratike, të drejta dhe të pranueshme. Këto zgjedhje janë zgjedhje të cilat qytetarët e Kosovës mund të luajnë rolin e vet, duke ushtruar detyrën qytetare dhe duke shprehur vullnetin e tij si pjesë përbërëse dhe pjesë e barabartë e shoqërisë demokratike dhe shumë etnike në Kosovë. Prandaj, do dëshiroj sot në emër të qeverisë e Kosovës, ftoj gjithë qytetarët e Kosovës që të dalin në zgjedhje, unë përbëj thirrje që të përfaqësohet interesi i tyre, vullneti i qytetarëve, në që të përfitohet pushteti nëpërmjet këtyre zgjedhjeve. Natyrisht, këto janë zgjedhjet e para të lira, demokratike në Kosovën e pavarur. Është mjaft inkurajues certifikimi shumë partive politike, gjitha komuniteteve, por para se gjithash, ndjem tepër mirë që kemi krijuar bashkërisht me autoritetet ndërkombëtare, qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës, ICO, partnerët janë ndërkombëtar, klimën për pjesëmarrje sa më të gjerë dhe sa më gjithëpërfshirëse të spektrit politik qytetar, qoftë shqiptar apo jo shqiptar në këto zgjedhje. Gjithashtu,
ndim tepër mirë që kemi krijuar një ambient shumë përshtatshëm për një pjesëmarrje edhe më masive të komunitetit sërb. Dhe kësaj radhe kemi certifikimin e numrit më të madh të partive, subjekteve, organizatave apo individëve, personaliteteve serbe në zgjedhjet lokale. Prandaj ju bëj thirrje gjithë qytetarëve serb të Kosovës për pjesëmarrjen e zgjedhjeve. Kosova është vend ynë, shtat dhe ynë, duhet ta ndërtojmë bashkë, por duhet të participojmë bashkërisht në jetën demokratike në mënyrë që të ndërtojmë institucione lokale, demokratike, efektive, efikase. Këto zgjedhje janë të rëndësishme për të ardhmen e gjithë qytetarëve, janë të rëndësishme për qeverisjen e mirë, janë të rëndësishme për participim, janë të rëndësishme për agjendën tonë shtet ndërtuese, për agjendën tonë multietnike, për agjendën tonë me perspektivë evropiane. Qeveria e Kosovës është e zotuar për që të rrisë mirëqenien e gjithë qytetarëve, kudo që jetojnë ata dhe çfarëdo komuniteti që tjetë. Sot, qeveria e Kosovës duke punuar dhe ndihmuar në ndërtimin e Kosovës së qëndrueshme, ku të gjithë do të mund të jetojnë dhe rrisin fëmijët e tyre në paqe dhe prosperitet. Gjatë këtij viti dhe vitin kaluar ne kemi kryer shumë projekte edhe për komunitetin serb. Para 2 ditësh unë mora pjesë në ceremoninë e fillimit të ndërtimit të 29 shtëpive për familjet me gjendje të rëndë sociale në fshatin Bostan të komunës së Novobërdës. Janë shtëpi këto për serbët, për romet, por edhe për shqiptarët. Është projekt multietnik dhe unë dëshiroj të falenderoj komunitetin për mikpritjen, për gatishmërinë për të bashkëpunuar me institucionet e Kosovës, me qeverinë e Kosovës. Edhe ky projekt ka qenë drejt për drejt i konkretizuar nga zyra kryeministrit të qeverisë së Kosovës. Tashmë me ndihmën e komunitetit ndërkombëtar, ICO zoti Peter Faith, duke respektuar në plotni edhe dokumentin e presidentit Ahtisari, i kemi edhe komunat e reja, Graçanicës, Kllokotit dhe komunën e Radilugës. Së shpejti do të kemi edhe të Mitrovicës, Severiut dhe të Parteshit. Dhe këto komunat e reja me shumicë serbe, komuniteti serb do të jetë i përfshirë drejt për drejt, do thotë në participim elektoral të jetës demokratike e pastaj edhe në vendimarrje me kompetenca menaxheriale si pjesë një sistemi efikas të demokracisë drejt për drejt dhe qeverisjes lokale në Kosovë. Prandaj, duke dashur që të krijojmë hapësirë sa më tepër edhe për debata apo pyetje, lejoni që edhe zoti Peter Faith të prezentoj opinionet fillestare për këtë takim. Faleminderit. Faleminderit, zoti kryetar. Kryeminister. I'm sorry. No problem. I was so much about municipal elections that I thought about the wrong function. Vala puno, vala lijepo. Let me say a few things very briefly. The Prime Minister has kindly decided to join me today in this message, which is really a message of go out and vote. Please use your democratic rights as citizens. These are municipal elections, which means that you will, the citizens of Kosovo, have an opportunity to elect your representatives in the municipal assemblies, and you will decide about the type of services that can be provided by the municipalities. This is a democratic right that we consider as one of the principal values in the European Union. I think that this is not an issue that is related or should be related to status. Citizens should be able to take their destiny in their hands and vote for their municipal representatives. At the same time, as the Prime Minister has said, Minister has said, it is important that these elections can also help take forward the decentralization process that the government has initiated and where significant
progress has already been made. 3+1 municipalities have been assessed by myself as being ready to be established in the new configuration where the Serb community in particular will have far-reaching autonomy rights. I think this is a very generous offer that should be accepted and should be the basis for the future multi-ethnic Kosovo. We have included 3+1 municipalities in these elections. 6 months later, in Mitrovica North and in Parteš, there will be elections as well. And that process will lead to the establishment of the new municipalities. So, to round off and to, I think, open the floor, if the Prime Minister would agree, I hope that citizens will go out. We have seen, according to the latest assessments, we note that there are about 74 political parties and citizens' initiatives who have registered for these elections, which shows that democracy in Kosovo is a very vibrant one. And among these 74 candidates lists, we find about 20 from the Serb community. So I think that is an indication that gives us hope that the appeal will be headed or heeded, and that the Serb community will indeed step forward and participate in the democratic municipal elections on the 15th of November. Thank you very much. Hvala vam puno na izlaganjima, prećemo na pitanje novinara. Mr. Fate, Zodike Minister, një pyetje për të dy. This question for both of you. Belgrade urged Serbs in Kosovo not to participate in these elections, urged them to participate. Why they should choose your appeal, having in mind heavy support, political and financial support from Belgrade? Zotike Minister, pse duhet të zgjidhin pjesëtarët e komunitetit serb thirrjen tuaj në një kohë kur nga Beogradu bëhet thirrje që të mos marrin pjesë në zgjedhje dhe kjo thirrje mbështetet politikisht dhe financiarisht? Okej, faleminderit për pyetjen. Unë fillimisht dua të sqaroj diçka. Ne jemi duke respektuar dhe punuar që të implementohet në përpikëri dokumenti i presidentit Ahtisarit. Kosova është vend i mundësive, serbët janë qytetarë krenar të Kosovës. Ne organizojmë zgjedhje për gjithë qytetarët. Natyrisht pjesëmarrja është shumë i mikpritur dhe do të kemi gjitha obligimet tona kushtetuese, ligjore për pjesëmarrje sa më masive edhe të serbëve të Kosovës në zgjedhjet e 15 nëntorit. Këto zgjedhje një mundësi e re për pjesëmarrje të qytetarëve serb në jetën e re demokratike, por dhe pastaj në vendimarrje në komunat ku ata do të udhëheqin. Prandaj, edhe sot, në emër të qeverisë e Kosovës, unë ju bëj ftesë për pjesëmarrje edhe më masive. Sepse e armja e tyre është në adheun e tyre, serbët Kosovës, gjithë qytetarët Kosovës, aty ku jetojnë. Prandaj duhet i marrin përgjegjësi që ju takojnë. Qeveria e Kosovës do të kryejë në përpikëri plot gjitha obligimet që ka ndaj gjithë autoriteteve legjitime në Kosovë, qofshin në nivel qendror, qofshin në nivel lokal. Unë ndjem tepër mirë që sot Kosova ka institucione multietnike, nivel qendror dhe mjedise caktuar dhe lokal. Tash do të kemi edhe një vlerë të re të participimit edhe më të madh të serbëve. Pastaj dua të theksoj se kësaj radhe kemi pjesëmarrje më të madhe prej pas luftës të subjekte serbe në Kosovë në zgjedhjet. Prandaj zgjedhjet dhe demokracia nuk duhet të zgjedhjet e lira dhe demokracia nuk duhet të identifikohen me një etni, por me parimin bazë të demokracisë qytetare. Qartësimi tjetër që do dëshiroja ta theksoj është se
nuk ka pasur ndonjë qëndrim zyrtar të Beogradit sa përket kësaj çështje dhe është inkurajues vullneti i njerëzve që vetë qytetarët vendosin për të ardhmen e vete aty ku jetojnë dhe duan besojmë se do të kemi një qasje në përputhshmëri me realitetin e ri të krijuar në Kosovë. Kështu që mos krijon ndonjë percepcion i panevojshëm apo i egzageruar apo i paqëndrueshëm sa përket atij qëndrimi. I have not much to add. I think the Prime Minister said it all. I have not heard what you said, that Belgrade asked citizens not to vote. What was said was by the President of Serbia that the conditions are not right, but that is perhaps another thing. I think what we see in the meantime is that there is a general trend that we observe across the communities, particularly south of the river Ibar, within the Serb community, where we note a significant interest in participating, because Serb citizens also understand that this is a step towards the autonomy rights that I mentioned earlier. And I think the government has done exactly the right thing by offering these new enhanced competencies and rights for the municipal level in accordance with the Comprehensive Settlement Plan. And I hope that this will provide the main encouragement for coming out and vote. Gospodin Atači, da li postoji plan B ukoliko na sever Kosova Srbi odbijaju da se uključe u proces decentralizacije i na izborima? I koji je taj plan ako postoji? Plani ynë është plani atje saj dhe ne do të respektojmë në përpikri. Kryeministër, thjesht kjo është mos është puna të zgjedhjet, po për një zgjedhje tjetër. Po çfarë zgjedhje? Po zgjedhje. Dhe kjo fjalë për zgjedhje. Fytë edhe për zgjedhje. Qeveria e Kosovës dhe Malizit kanë shprehur gatishmërinë për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike. Është agjensatri që kandidati për zgjedhur për ambasador Marzi. Të para, unë do të plotësoj gjitha kërkesat legjitime të opozitës, por vullnetin e sovranit unë nuk mund të orientoj ka opozita dhe shumica dhe ky vullneti sovranit me shumicë do jetë për numrin e partisë 51. Ndërsa Kosova është vendi mundësive, nuk mund atë të mohoj sot, as të konfirmoj. Faleminderit. Predrag Radović, Glas Juga. Pitanje ko želi da odgovori, svejedno. Šta ćete smatrati uspešnim procentom izlaska Srba na izbore i šta će se u tom kontekstu recimo desiti u nekim multietničkim opštinama gde su Srbi većina kao što je Brezovica i Novo Brdo? Ako Srbi izađu u manjem broju pa organi budu konstituisani od Albanaca, da li će doći do imenovanja predstavnika ili će jednostavno rezultati takvi kakvi jesu biti priznati? Ne znam da li sam bio dovoljno jasan, da li treba ponovim pitanje. Well, as you know, my Albanian is very bad. My Serb knowledge of the Serb language is also very bad. I didn't get any translation. Would you mind very much to repeat the question
English or German? Pokušat ću kraće, moram da na srpskom postavim pitanje. Šta ćete smatrati procentom izlaska Srba na izbore koji bi mogli oceniti kao uspešan? To je jedno pitanje. Put on the Serb microphone. Sorry. Da li se čujemo sada? Šta ćete smatrati procentom Srba koji će biti ocenjen kao uspešan, oni koji budu izašli na izbore, i šta će se desiti sa multietničkim opštinama sa srpskom većinom, kao što su Štrpce i Novo Brdo, ukoliko na njih izađe toliko malo Srba da Albanci budu u mogućnosti da formiraju većinski vlast u opštinama? Da li će tamo doći do imenovanja ili će se rezultati priznati? Well, if you look at the elections in Europe and also for the European Parliament, we would be very happy if there would be a turnout of about 60–70% of Serbs. I'm not sure that that's going to happen. Maybe it will be less, but that's all a matter of speculation. As I've said, the more the better, and this is a fantastic opportunity to decide about the future and take your own destiny in your hands. Like I've said, this is an opportunity for the communities. The government has worked very hard over the past year to give actual content to the autonomy rights for the communities, including for the Serb community. And that may mean that we will indeed, in a matter of months, see 5+1 new municipalities being established where the Serb community will have the majority and have these autonomy rights. Now, you can't have it both ways. And the main message I want to tell you today, and I'm happy that the Prime Minister is with me, the results of the elections will be respected. So, it is not as if after the elections, because of a turnout that was too low, that there will be intervention by anybody. If the turnout is too low for an ethnic group, so that the other ethnic group will have the majority, then that is going to be the consequence. And I think that is how democracy should function. So I would offer this as another reason for our friends in the communities to take this decision very seriously, because by default, by not turning out and voting, they may lose some of the opportunities that have been on offer. And I think it is very important that everybody understands that the law has to prevail here and that the outcome will be reflected and implemented, and that there will be no cancellation or intervention by anybody. Ima pitanje za gospodina Fejta i gospodina Tači. Gospodine Fejt, trenutni zvanični stav Beograda je da ne postoje uslovi da Srbi izađu na ove lokalne izbore. Da li planirate nekakve aktivnosti da sa Beogradom prevaziđete taj problem? I pitanje za gospodina Tačija, da se ne javljam posle. Gračanica je nekako specifična opština, ne samo što je to deo Prištine, nego i što je nova, specifična i po tome da nema prijavljenih partija koje okupljaju Albance. Međutim, među stanovništvom, koliko sam ja mogu da shvatim, bit će i Albanaca. Gospodine Tači, koja je vaša poruka Albancima za koga da glasaju? Da li su to sadašnji vaši partneri koji participiraju u vlasti ili neki drugi?
Unë edhe me herët e potencova, ne gradualisht do të lëvizim në drejtim të demokracisë qytetare dhe njerëz do të votojnë të përkatësive të ndryshme etnike për parti edhe të ndryshme etnike. Më rëndësishme që të jenë njerëz që zgjidhen në mënyrë legjitime, të udhëheqin mirë, të udhëheqin drejt, të instalojnë qeverisje të mirë. Dhe mesazhi im edhe për shqiptarët që jetojnë në Graçanicë është të marrin pjesë në zgjedhje, të zgjedhin njeriu që ata mendojnë se mund të qeverisë më së miri. Dhe ai që zgjedhet, edhe kryetari i Graçanicës do ta ketë mbështetjen dhe partneritetin e plot time personale dhe qeverisë së Kosovës. Por në të njëjtën kohë ftoj edhe gjithë serbët që jetojnë në treva tjera të Kosovës, ku nuk ka kandidat, që ata do të mendonin që mund të t'i përfaqësonte të marrin pjesë në zgjedhje dhe të zgjedhin gjithashtu njerëzit që ata mendojnë se mund të punojnë më së miri. Ai është vullneti i tyre, por participimi është jetik për ndërtimin e demokracisë së re në Kosovë. Dhe votimin e serbëve për shqiptar apo të ndonjë shqiptari për ndonjë kandidat serb duhet ta marrim si vlerë dhe as si dobësi, si perspektivë dhe as si kthim prapa. On your question about messages to Belgrade, as an international civilian representative, I should say that states that support the ICO and support the Republic of Kosovo have passed the message and take the view that the 15th of November is an opportunity to exercise democratic rights at the municipal level. That is something that does not directly relate to status. We think this should not be interfered with from the outside. Citizens should be free to decide on participation and on for whom to vote, who would be their preferred candidate. And this is, in our perception, an essential value of the European Union and of the states that support the ICO. Citizens should be left alone and they should be allowed to do as they please. Just vekem se do të kisha shtu edhe diçka për atë pyetje që ishte më herët edhe që prezant. Zgjedhjet lokale nuk duhet ndërlidhen këto që tha dhe pajtojmë plotësisht me zotin Fejth, me status. Njerëzit duhet që çojnë interesin e tyre aty ku jetojnë për krijimin e kushte më të mirë për jetë, për punë, për familjet e tyre, për vete dhe fëmijët e tyre. Dhe këto zgjedhje janë për një jetë më të mirë, për ndërtimin e administratës natyrisht, për ndërtimin e rrugëve të reja, shkollave të reja, qendrave sportive, kanalizimeve, ujësjellseve, trotuareve. Do thotë ndryshimin e jetës për të mirë. Afrimin e qytetarit me afër qeverisë dhe qeverisën me afër qytetarit. Dhe në këtë drejtim të gjithë do të jenë përfitues. Gjithë participantët, gjithë pjesëmarrësit në zgjedhje e pastaj edhe në vendimmarrje. Mr. Fait, can you tell us about the plans of the European Union for the northern part of Kosovo? The local media have reported that the EU intends to appoint the Italian ambassador as a coordinator or as a political facilitator for the northern part. Does this affect your position as USR in Kosovo? I was slow again in getting to the right channel. Can you just repeat the first part of your question? Yes. Can you tell us about the plans of the European Union for the northern part of Kosovo? As local media have reported, the EU intends to appoint the Italian ambassador as a coordinator or the political facilitator in the northern part.
Does this affect your position as USR in Kosovo? A lot of whistling in the system. No, it doesn't affect my position as a special representative of the European Union, because the ambassador will be working with me, for me. He will help me, and as you know, we are trying, and we will move forward in enhancing our presence in the north, in northern Kosovo. We will do this together with all three main presidencies of the European Union in Kosovo, that is EU-LEX, who will have better opportunities to work with their customs, police and judicial expertise to strengthen the rule of law in Kosovo, in the north. Secondly, the Commission will join us and will help in strengthening the provision of information, internet access, information about the European Union, and to improve the knowledge of citizens there in the north about the European perspective. And thirdly, there will be political advisors who will help in managing any crisis, in facilitating issues. We know that there is still a very volatile situation in Koi, Vitakut, in other parts of the north, where we need to work hard with all sides to avoid violence and to provide better living conditions for the citizens there. So this is something that I have thought was the best way forward. I'm pleased that the Italian ambassador is available to help us here. You know, there are many things that I have to do, but I have to delegate sometimes, and I'm pleased that the Italian ambassador is ready to assist in our endeavors. Jasmina Stojković, televizija Most. Mene interesuje šta ćete preduzeti nakon što bude konstituisana vlast, nakon održavanja ovih izbora, sa opštinskim kancelarijama koje funkcionišu u svim mestima sa srpskim stanovništvom, sa čelnicima koji su birani na poslednjim srpskim izborima i u kojima radi veliki broj ljudi. Da li ćete te opštinske kancelarije prisilno zatvarati, onemogućiti njihov rad ili dozvoliti paralelno funkcionisanje? Kosovë nuk do të lejojmë që përdoret forca ndaj njerëzve. Kosovë është vendi i dialogut, i mirëkuptimit dhe tolerancës. Ne do të bashkëpunojmë ngushtë me institucionet legjitime që do dalin nga zgjedhjet e 15 nëntorit. Zotri kryeministër, një pyetje për juve. A AK-ja edhe sot ka akuzuar qeverinë që po ndikon në punën e kuvendet? Cili është komenti juaj? Faleminderit. Do të isha befasu si kur të prezentojnë ndonjë ide nga ndonjë ide se sa kritik. Ne duhet gjithë mësohemi me rregullat e demokracisë se mazhoranca natyrisht se ka numra më shumë parlament dhe opozita do të ajo pjesë e opozitës që kritikoi kështu do të më mëso që mazhoranca ka shumicën në parlament, ka shumicën e deputetëve, shumicën e numrave,
Kështu që për këtë arsye dhe kemi koalicionin e madh, koalicionin për Kosovën, për shtetin, për demokracinë, është koalicion multietnik edhe i partive më të mëdha. Në anën tjetër, ritheksoj përsëri, unë do të punoj që t'i plotësoj gjitha kërkesat e drejta legjitime të kësaj pjese të opozitës, por vullneti sovranit me shumicë do jetë përsëri, po them për partinë me numër 5 tani. As nuk mund të konfirmoj, as mohoj, Kosovë është vend i mundësive, është e mundshme. Nikola Bešović za gospodina Petera Fejta. Bota lirë është botë e mundësive. Nikola Bešović za gospodina Petera Fejta. Da li je završeno sa ograničavanjem područja novih opština, znači područja novih opština i katastarske granice, kako se to kaže, jel? I drugo, da li je utvrđeno koji je broj, koliko je glasačko telo kad su u pitanju Srbi i drugi nealbanci u tim novoformiranim opštinama bez ovih u kojima neće biti glasanje. Znači, koliko je glasačko telo. Da, koliko Srba i ostalih nealbanaca ima pravo da izađe na tim područjima, odnosno u tim opštinama na izbore. Well, the elections will be held according to the law on municipal boundaries. And that means for the, what we call the new municipalities, like Gračanica, they will be held in the new cadastral configuration. So citizens must be aware that they need to be registered, because there will be a certain realignment. I don't know how many citizens will be registered. It's up to the citizens themselves. But the idea is that according to the law, we will see the new cadastral zones already included for these municipalities. Zoti Kryeministër, edhe njerë ndërlidhe me kritikat e AK-s. AK-ja thot që ka raportit mira me kryeparlamentarin Krasniqi, mirë po thot ekzekutivi ndërhyn aq shumë sa që nuk mund të shkoj puna si duhet kuvend. Si e komentoni ju këtë? Ajo që ka është më rëndësishme është të respektojnë parimet e demokracisë. Partnerët e partitë e koalicionit jenë partner dhe natyrisht se kanë mazhorancën në parlament. Me këto rregulla demokracisë, miqtë e mi opozitar duhet mësohen. Faleminderit. Šta očekujete od Haškog suda i šta ako presuda bude nejasna, znači favorizira i Srbiju i Kosovo i nije jasan rezultat? Međunarodnog suda pravde, da. The Hague Tribunal. It's another one. Ne kemi mbajtur gjithmonë qendrim korrekt dhe vazhdojmë mbajmë një qendrim shumë fair dhe drejt se përket gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë.
Ne nuk dëshirojmë ta politizojmë atë proces dhe i besojmë ati opinioni që do të jepet për realitetin e Kosovës së pavarur, sovrane dhe demokratike e multietnike. Hvala vam puno, nema više pitanja, ovim bismo završili današnju preskonferenciju.